në ceremoninë e sotme Laura, kishte gjithashtu të ftuar edhe personalitete të ndryshme, ishin së paku 13 krejer shtetesh apo qeverish të vendeve të ndryshme, ku natyrisht ishin të pranishëm edhe drejtues nga Shqipëria dhe Kosova, por bashkë me ta ishin të shumtë edhe profesuesit e klerit nga Shqipëria dhe nga Kosova që morën pjesë në këtë ceremoni. Mes tyre ishte edhe studiuesi Dominik Ugjini, të cilin e kemi nderin ta kemi këtu këtë pasdite për një bisedë me të për këtë ngjarje dhe po ashtu edhe për rolin e Nën Terezës. Dominik Ugjini, mirëmbrëma. Përshëndetje. Dominika, çfarë ndjesie personale patët sot si pranishëm në një ceremoni kaq të veçantë si kjo e shenjtërimit të Nën Terezës? Po, dhe për mua, si për shumë atyre që ishin të pranishëm, ishte diçka veçantë, për arsye se si e tilla është një moment, po them, historik për popullin shqiptar, por kuptohet për Kishën Katolike në radhë të parë, të cilës ajo i takonte dhe i ka shërbyer në mbrëmjen e saj, ka shërbyer gjithë jetën njerëzve që ishin të braktisur nga çdo kusht. Dhe pikërisht posë ceremonisë ishte madhështore, organizuar mjaft mirë dhe mbërën pjesë, po themi kretë më të mdha të Kishës Katolike, por dhe të Kishës Shqiptare. Normalisht se ishte gëzimi madhë për asumirë se të mbërën pjesë edhe Shqiptarë të tjerë që ishin edhe nga bota e kulturës, normalisht nga bota e politikës, por dhe masa e madhe e Shqiptarëve cilë të kishin vëshuar nga pos nga Kosova, kuptohet Shqipëria dhe Maqedonia, ku është pa praktikisht nga Shkupi ku erdhi vendlindja e Nën Terezës, ishin ardhur nga diaspora, sidomos ishin të shumtë edhe ata që kanë ardhur nga Detroit dhe New Yorku. Kështu që gjithë kjo atmosferë ose gjithë kjo prurje e njerëzve të ndryshëm që ishin bashkuar në shesh, atëherë bante që njeriu domosdo duhet të emocionohej dhe ta pretonte këtë ngjarje si gjallë jetësore. Dominika, ra në sy deklarata e gjatë fjalës së tij e papës, kur ai tha se ndoshta do të jetë vështirë që të mësohemi ta thrasim shenjtoria Tereze Kalkutës, por do vazhdojmë ta quajmë Nën Tereza. A është kjo në të vërtetë një dëshmi e veprës dhe gjurmës të thellë që ajo ka lënë me veprën e saj? Po, unë besoj se edhe për shumë kohë do ta quajnë njerëzit Nën, sepse Nën është fjala më e ëmbël që mund ta thot dikush për një person si është Nën Tereza, duke aluduar gjithëherë tek nenat tona, të cilat japin jetën për familjen e tyre. Kështu që drejtim fjala nën është, si themi, është hyrën, popull është popullizuar dhe si e tillë njerëzit e njohin, sepse është zemra saj që ishte e për të gjithë, nga të gjithë pranohej. Dhe Nën Tereza ishte ajo cila e kishtë dhe modelin e nene shqiptare, se do mos për ne kjo fjale është shumë e ambel, e kanë shme bu dhe e pranushme, sepse nga e familje shqiptare që u rritë në atë njërë, pra e kultivoj besimin, e kultivoj sinceritetin, e kultivoj dhe flimi si që u flijuan, për shemën babaj në Tereza Skolla, më ndëj flimi ishtë dhe nena e cila e shkolloj i dha zotit në Terezin, pra gongjen e vogël duke dërzuar mërgesheve pra në Loreto, të Loretos në Britaninë e Madhe, pastaj shkumja saj në Angli. Do thotë se besoj që kjo jehonë e nënës do të mbetet shumë kohë si gjurmë në veshë dhe në zemën e shumë njerëzve, pra besimtarëve, por dhe të tjerëve në përgjithësi. Bon, po, për i referojmë sërish një tjetër pjesë të fjalës papës. Ai e cisoi Nën Terezën si një punëtore të palodhur dhe ju referua shembullit të saj për ofrimin e dashurisë ndaj njerëzve, ndihmës ndaj njerëzve pa dallim race, ide, kulture, feje, siç u shpreh vetë papa. A është në të vërtetë ky një mesazh që shkon përtej mureve apo përtej kornizave të Kishës Katolike, një mesazh që i referohet në të vërtetë mbar njerëzimit, aq më tepër sot kur jetojmë në një botë ku dallimet vazhdojnë të jenë të mëdha ose po bëhen edhe më të mëdha? Pikërisht Papa Francesco e ka shprehur atë çfarë ishte, çka ka shprehur Nën Tereza gjatë tërë jetës, sepse shkumja e saj në Indi do thotë se ishte e përkushtuar atyre njerëzve që ishin braktisur dhe njerëzve që ishin pa dallim ngjyre, pa dallim besimi, pa dallim kaste, e pa dallim shtrese, do thotë ishte nën e të gjithëve. Dhe për të quhet nën, do quhet nën.
Dhe në këtë drejtim, pra papa kishte të drejtë sepse Nën Tereza u ka shërbyer të gjithëve pa dallim. Dhe kështu që kjo vlen shumë, sidomos për botën sot në përgjithësi, ku ka akoma diferencime në shtresa, në gjyrë, në gjuhë, në kulturë e tjera, por sidomos kjo vlen edhe për ne shqiptarë që jemi kuptohet sa më dashur, sa më unik, dhe pse jo, të duhemi edhe mes vetë edhe më tepër. Dominika, unë ju falenderoj që ishit me neve këtu sonte. Laura, këtu mbaron dhe transmetimi ynë nga Vatikani e përcjell linjën në studiat e të ju në Washington. Faleminderit. Faleminderit Arman, faleminderit Dominik Ugjini për këtë intervistë lidhur me shenjtoren Nën Tereza, nënën e gjithë botës, në veçantë të shqiptarëve.